Ish kryeministri Sali Berisha ka zhvilluar sot një bashkëbisedim me gazetarët ku ka diskutuar çështje të ndryshme të aktualitetit. Duke folur mbi forumin ekonomik të Vienës, ish kryeministri tha se qeveria shqiptare nuk dërgoi në samitin e Vienës projektet më kryesore, por ato që nuk kanë fizibilitet. Sipas Berishës, nuk u dërgua pikërisht projekti më i rëndësishëm për Shqipërinë, ai i ndërtimit të hekurudhës Tiranë-Prishtinë. Por në qendër të vëmendjes ka qenë padyshim eksodi i shqiptarëve drejt vendeve të tjera të Evropës, ku Berisha tha se shkaku kryesor i largimit ishte qeverisja e lidhur me krimin e Edi Ramës. Autoritetet gjermane tani flasin për mundësinë e kthimit të vizave. E kam paralajmëruar një vit përpara këtë. Radh pa këtu do thotë Europës dhe vetes vet që të ndërpres fluksin e refugjatëve nga Shqipëria. Kjo është detyra e tij kryesore. Dhe kjo kërkon veprime të shpejta energjike për të rikthyer shpresën tek shqiptarët. Revolucioni demokratik është, unë e kam deklaruar dhe deklaroj që ky vend do dal nga ky spiral vetëm me një revolucion demokratik.